Ngrohja globale është reale dhe tani do t'i tregoj disa fakte të rëndësishme që duhet të dini. Si që kam thënë edhe në një video tjetër, para disa viteve, bëra një intervist me një profesor të rëndësishëm, i cili bën pjesë në një nga organizatat më të mëdha botërore për sa i përket ngrohjes globale dhe problemeve klimatike. Ky zotëria është drejtor i kësaj qendre në Australi, quhet David Spratt. Dhe është një video që e gjeni në rrjet këtë video, ku i kam bërë një intervistë, por kam shkëputur një pjesë të vogël të kësaj interviste. Tani pse po e them këtë? Sepse nëse dikush nuk e ka kuptuar ose mendon që është dorë e njeriu apo ndoshta edhe nga fenomene natyrore, kjo nuk ka rëndësi fare, sepse e rëndësishme është fakti, pra ai që mendohet që do ndodh. Së pari njerë, stinët nuk ekzistojnë më, e keni vënë re. Së dyti, duhet të dini që kur bëhen mbledhjet në G7, G8, ku ta di unë, të gjitha këto shtetet e mëdha, përsa i përket reduktimit të dioksidit apo reduktimit të skorjeve në përgjithësi, gjithë bota shmanget, sepse kanë të bëjnë, bëhet fjalë për shumë para. Pra, e para njerë që në qofë se ata do reduktojnë edhe të ardhur financiare, kështu që askush nuk e bënë. Është një idioci totale kjo, sepse për një grusht para, mendojnë që, hëma, se s'do ndodhë gjë, por ne po shkojmë drejt kësaj, pra drejt shkatërimit të motit që padyshim do të çojë në shkatërimin e tokës. Kjo nuk është se e them unë, por janë fakte të dokumentuara. Dhe po thoshja, nëse marrim për shembull shkon edhe flet me Indin, India vazhdon të bëj punën e saj, thot po dhe vazhdon. Vazhdon të hedhin mbeturina, të shpërbëj gazra me makina, me centrale, me çfarë të duash ti, dhe nuk bëjnë asgjë për ta reduktuar. Flet me Kinën, po ashtu, flet me dhe bile edhe vetë Gjermania. Lexova në disa artikuj që dhe vetë Gjermania ka probleme të mëdha për sa i përket reduktimit të gazrave. Tani, pse përqendrohem në këtë? Duhet të dini që këto fenomene do të çojnë deri në zhdukjen e disa zonave. Fillimisht, për shembull, brenda vitit 2050 do zhduken disa qytete shqiptare. Ky është një studim i kryer nga Climate Central, pra një organizatë mjaft e rëndësishme që ka bërë një llogaritje për sa i përket lëvizjes së kores së tokës. Ato koret vazhdojnë të lëvizin dhe disa qytete do fundosen. Nuk ka rëndësi nëse këto qytete ndodhen në bregdet ose jo. Ka qytete që nuk dhe nuk ndodhen në bregdet, por megjithatë ato po fundosen dal nga dal. Dje rastësisht bëm një material dhe e shfaqem një material, një video, ku çuditërisht sot hapa lajmet dhe thotë që në Shqipëri ka rënë një tërmet dhe çuditërisht tërmet në një nga këto zona ku kemi përmendur, ku kam përmendur në video, që bëhet fjalë që nga zona e Patokut deri poshtë në Durrës. Dhe është çudi. Tani unë do t'ju them vetëm ato vende ku kjo organizatë dhe ky studim mendon që në Shqipëri do ketë problem ose që do zhduken, duke filluar që nga zona e Velipojis, pra një pjesë e madhe e Velipojis do zhduket, si pas tyre, Patoku deri poshtë në cep të Durrësit, një pjesë e Durrësit, të qytetit Durrësit, pastaj gjithë Divjaka do fundose totalisht, thonë ata, dhe do fundose totalisht edhe Narta dhe një pjesë e madhe e qytetit të Vlorës. Pra, këto janë parashikimet që ka bërë Climate Central. Tani, në disa komente, dikush ka thënë që kjo është dora e njeriu, këto janë të përgatitura, si mund të parashikoj njeriu, etjere, etjere. Pak rëndësi ka, o miqë, pak rëndësi ka.
nëse është e përgatitur apo nëse janë fakte natyrore. Problemi është që ata e kanë vënë në listë. Problemi është që po ndodh. Ky është problemi. Pra problemi është që të merren masa. Unë si gjithmonë mundohem që t'jap informacione, por kuptoj që shumë pak e kuptojnë këto argumenta. Kuptoj, do thoshe që po shikoj që shumë pak i kuptojnë. Dhe është për të ardhur keq, sepse i fal informacionin njerëzve dhe mendojnë që sikur fajin e kam unë. Unë çfarë kam? Unë vetëm u jap informacionin, pse duhet të flasësh me tone të ndryshme kur ti në vend që të falenderosh së pari, por edhe të thuash një mendimin tënd për ta diskutuar në mënyrë që një pjesë e njerëzve të mund se si të sillen nesër, sepse kemi të bëjmë me jetë njerëzish. Pra, në qoftë se për shembull ndodh një tërmet pak më i madh nga ai i djeshmi që ishte 4.5 ball, më duket, mos gaboj. Në qoftë se ndodh një tërmet më i madh, mund të shkatërroj gjithë ato banesa dhe mund të vras njerëz. Dhe njeriu duhet të jetë para përgatitur për këto. Ndaj dhe e përsëris edhe një herë, ne mundohemi, unë mundohem që t'jap informacione. Dhe kur jap informacione, do të dëshiroja të paktën që njerëzit ta kuptojnë radhëpar, pastaj nëse nuk më falenderojnë, nuk ka problem. Por së pari duhet ta kuptojnë për veten e tyre, jo për mua. Dhe po thosha, këto janë probleme që do ndodhin me kalimin e kohës dhe këto qytete sipas kësaj organizate, The Climate Center, Central, do zhduken brenda vitit 2050, dal nga dal, sepse si pas tyre, korët e tokës po spostohen dhe po shvendosen. Duhet të dini që dikur gjithë planeti ishte një kore e vetme, pra një kontinent i vetëm, e quajtur Pangea. Pra kjo tokë e bashkuar me kalimin e kohës ndodhën tërmete dhe ndodhën tundje të forta që e shkëputën tokën. Mirë, po këto tundje, këto lëkundje ndodhin një herë në kaq vite. Pra ndodhi për herë të parë dhe u shkëputën. Pastaj ndodhi për herë të dytë dhe u shkëputën edhe një herë tjetër. Ndodhin dhe një herë tjetër dhe u shkëputën sërish. Dhe kjo ndodh është një moment ciklik tani që po ndodh në këtë periudhë në planetin Tokë që po shkëputen koret e tokës, për më tepër disa vende po fundosen. Nuk e di, e keni dëgjuar, apo jo, kanë bërë edhe film për sa i përket çarjes së tokës në Amerikë, apo ajo që ndodhi në Turqi, për shembull. Nëse e keni vënë, unë i flas këto gjëra, nuk ka pse them, shikoni çfarë ndodhi. Është informacion, unë po ja u jap, po ja u dhuroj, po ja u fal informacionin, kush e kupton, e kupton. Por më vjen keq që nuk e kuptojnë disa. Dhe po thoshja, këto lëvizjet e tokës, këto koret, kjo tokë që çahet, pikërisht sepse po lëvizin koret dhe me kalimin e kohës do krijoj probleme akoma më të mëdha. Pra, ajo që dua të them në këtë material, që klima ose problemet klimatike në të vërtet po ndodhin. Pra, është një fakt që po ndodh. Nuk është se është një shpikje, edhe si kur të jetë një shpikje e bërë nga organizatat të ndryshme për efekte apo për disa gjera që ata dëshirojnë, pak rëndësi ka. E rëndësishme është që është në listë dhe thuhet gjithandej që studiuesit mendojnë që këto vende do zhduken. Dhe këtu duhet patur kujdes dhe duhet patur frikë, që të dimë se si të sillemi, pra të mund të shpëtojmë pse jo dhe jetë njerëzish. Kalofshi bukur dhe shprehni mendimin tuaj, çfarë mendimi keni, dhe nëse dikush nga ju është prekur nga lëkundjet e mbrëmshme, çfarë ka ndodhur, sepse nuk flasin shumë mediat, shkruani, do t'ju lutesha, dhe le ta diskutojmë këtu në këtë video. Faleminderit.